profesor Flamur Tartari, para disa muajsh doli në qarkullim një libër i juaj me mjekësinë shqiptare, më mirë themi gjurmë të mjekësisë shqiptare, numër 6. Dhe në këtë libër, mjaft interesant, ju keni dedikuar një vëmendje të veçantë me disa faqe dhe Asim Abdurrahmanit apo Shkuza, njeriu që solli në Shqipëri medikamentet cilësore Bayer. Në radhë parë, unë do t'ju falenderoj ju që tani me rastin 100 vjetori të shpalljes së pavarësisë, neve duhet shqiptarët, dhe veçati ju po interesoni, që të dali e vërteta mbi jetën e shumë patriotëve të cilët dhanë jetën dhe u pushatuan, u vranë, u torturuan në kohën e komunizmit. Në radhë parë është gjë e mirë që tashi me rastin 100 vjetorit të shpallës pavarësisë të Shqipërisë duhet të dalin e pa njerëzit patriotë që kanë dhënë jetën për të ndihmuar vendin tonë. Shumë studentë shqiptar studuan jashtë shtetit në atë periudhë, në Itali, në Austri, në Gjermani, dhe dëshira e tyre është me u kthyer dhe me bërë diçka në vendin tonë. Një ndër to ishte edhe Asim Abdurrahmani, Shpuza, i cili kishte mendime shumë të mira për të ngritur filialin e Bayerit në Shqipëri. Domethënë ilaçet që ishin atë periudhë në gjithë Europën dhe në botën më të mira, do të vinin që të kishte edhe populli im pavarësisht se ishte shumë i varfër, shumë i prapambetur, po që ti përdorte sepse kishim një varg smunjesh të cilët ishin kronike në vendin tonë, si për shembull malaria, ai pun kininën. Dhe u pushatuar, me 8 qershor që u pushatuar, 47-ën, gjithë farmacitë e ti që ishin me kininat, edhe gjatë 5-10 vjetëve, ngelën, ndihmuan popullin, do të rezistuan, sepse ishin originale dhe kishin gjë shumë të mirë, dhe aspirina e Bayerit dhe kininat ishin produktet më të njohura dhe më të mira që përdorshin në atë periudhë, që ishte periudhë shumë e vështirë për vendin tonë, sidomos pas luftës së dytë botënore. Me të vërtetë Asim Abdurrahmani ishte një patriot i madh, sidomos flas për mjekësinë, po që nuk për historia është e vërtetë dhe duhet originaliteti dhe në rastin tash me përsëritje dhe një rastin e 100 vjetorit tash ne duhet të flasim të vërtetat që kanë ekzistuar, sepse politika 45 vjeçare e kohës së komunizmit i eliminoi fare të gjë. Pavarësisht se në libër ne kemi shkruar edhe i sugjeroj që edhe nipit e tij dhe familjes si të arrin të bëjnë një libër, një volum të tërë për jetën e Asim Abdurrahmanit. Sepse të njëjtën gjë pësoi dhe shumë të tjerë, të njëjtën gjë kam pësuar edhe unë në familje, të njëjtën gjë pësoi dhe i vllai i doktor Zymës. Do shumë veta të cilët bën ndihmuan shumë në thajën e Krenetës Maliqit, e Krenetës së Tërbufit, e Krenetës të Durrësit për të ndihmuar bashkë me Anton Ashtën dhe shumë njerëz të tjerë të mjekësisë, të cilët bën çështë e mundur që të ndihmohet populli. Për mua mbetet një idhull Asim Abdurrahmani, si njeriu i cili solli për herë të parë në Shqipëri medikamentet e Bayerit.